mbushën 25 vjet, që në skenat e botës nuk tingëllon në zërin mrekullueshëm një aktor i madh, Aleksandër Mojsiu. Por nëse zemra e tij pushoi së rrahuri, nëse trupi i tij u dorëzoi në krematorje të Vjenës, kujtimi i tij mbetet i pashlyer ndër shekuj, jo vetëm për ne shqiptarët që kemi bashkëtetar, por dhe për të gjitha rrethet artistike të botës. Që prej qindra vjetësh, familje Mojsive banonte në qytetin e lashtë të Kavajës. Në një rrugë që edhe sot mban emrin e Mojsive, ndodhet kjo shtëpi ku lindën e jetuan shtrëgjyshrit, gjyshrit dhe babai Aleksandër Mojsiu. Dhe në këtë kishë të Kavajës, ata kryen rritin fetar të pagëzimit. Por Aleksandri nuk lindin Kavaj, dhe as në Durrës, ku vendos baba i tij Mojsi Mojsiu, para se të merrte rrugën e vështirë të mërgimit. Vjati, pasi nuk ecnin mbar punës dhe tregtisë në Durrës, shkoi në qytetin e Triestes, u martua me Fiorentinën Amali de Rada. Në Trieste, në 2 prill 1880, lindi dhe Aleksandri. Por Mojsi Mojsiut nuk i shkon punët mbarë. Më 1884, a ju këthuje për sërinat dhe, në Durrës, bashkë në Aleksandrin e Vogël, që poshtë e kishtë mbushur 4 vjeqë. Ja Durrës i fillimit të shekullit tonë. Dy muret shekullore të durrakionit lashtë, ndodhët shtëpia ku Aleksandri kaloi fëmijërinë e tij. E heshtur, shtot kjo dhomë, por dikur zëri fort i Aleksandrit të vogël, i jetë të gjallëri që do gjeje. Duart e tjetë shkata ndrojsh në të mangal, dhe zlimin të qetë aspe të sahat që ndodhe mbi oqak. E shkatsin, zërin, zgjuarsin Aleksandrit të vogël, i njohte dhe kjo shkollë, që në atëkoj kjo e shkolla e Grekut. Këtu i mori arsimin e parë. Këngët e zëri ti, o shtimë dhe në rrugët e qytetit, dhe i kalon të të shkuar në shtëpi, e shpesher dhe në dyqanin e fiatit. Lodrat me shokët e ti të Durrësit dhe miqësie me ta nuk zgjatën më shumë se 5 vjet, sepse familja ti u nisë përsëri për në Trieste. Por atë dheu i ti i dashtur, i mbeti në kujtesi pashlyer, gjerë sa mbylli sytë për gjithë një. Bastant vjetësh, kur tashmë ishte djalosh dhe vazhdon të mësimet e mesme, u kthye edhe njëherë në atë me rastin e martesës së motrës së tij Melanie. Në fillim të shekullit 20, me gjithë familje, ai vendos në Vjenë, e cilën në atë kohë ishte një qendër me rëndësi botërore në jetën kulturale. Këtu Aleksandri kaloi shumë vite të jetës së tij dhe fitoi famën si artist.
Нефилим Александрий дещо куштує камус. Порбасай Александр Юрій си фігурант на Бургтеатр. А іден досить і куштої артицкенік. Ролите тіє пара тім дете па сигурта. Форме дігте на то дуке форца темпераментите ті си актор ті доте шпортенте му вон. Еве штірке руга е скена спорта. Фор Александр Мойсиу, не вовнетин че характеризонте, ве мендих на регизори Томас Герман Макс Рейнхард, кендити ме гудзин шкалата в штират скенос. Ако ме весот шкруен артику че плясин пър порцене ти артистике, ве промонир не мреку лушмете интерпретини. Дуге шветуал тревис театрале Републики с Демократике Германе, гени артикул кофлитет по интерпретимин че Александр Мойсиу, и донте ролите Франц Мори преди съвет на Ра. Кюшт Франц Мори и криоем Александр Мойсиу Манимия нам хиндекатър. Фялят мът мира тот по интерпретимини ти поети герман Георг Херман. А им ентузиазен пръшкруан силами мреку лушмет актори. Вея роли Франц Мори ни за декатър вет мавон, Манимия нам хиндени за детет. Скадешим, Судата парахитене ти на Сальцбург, се Мойсиу парахити Франц Море не ти, то парин, вендовца, то ветнин Франц Мор, то театри в Герман. Филини и дежинтарис Александр Мойсиу мон да консидерот пъркеки метрири на реализм. Хьоретан, дикой мяс, за да астмени ки артисти това. За Александрикин костюм не ти твърдит, че дух и си ждохи детари тещ,